grumbulluar taks realisht duhet të kaloj vetëm parlamenti. Është një lloj si koncesionari i Rinasit i cili mbledh. Prandaj them që kjo kontratë është problematike dhe ka të gjitha shanset që kjo me një vullnet minimal politik, unë jam i bindur që edhe mirëkuptimi do jetë nga ana tjetër, sepse është një kontratë që nuk është shumë e bazuar, mund të ndodhë që të ndryshoj në mënyrë thelbësore. Të kompensohet investitor? Të gjitha. Të thosha unë tani, amin, po... Jo, edhe fakti që këtu ngrihen të gjithë këto kompensime kanë të bëjnë me studimin e fizibilitetit. Ne nuk e dim studimin e fizibilitetit sajt, dhe së fundi, ne nuk dim garancin. Supozojmë për një moment që koncesionari falimenton. Çfarë ndodh? Cila është garancia që është dhënë? Ka grumbulluar parat 4 vjet. Duhet lexuar kontrata. Pikërisht pra, këto të gjitha janë momente shumë delikate. Që propozimi që thatë ju, që duhet vi ministri i transportit për t'i shpjeguar këto gjëra. Propozime dha shumë, se bie. Propozim, propozim. Këto gjëra duhen të bërë të ditura ndaj gjithëve. Në mënyrë që të jetë shpjeguese. Sepse nuk është rasti. Jesa tjetër që do të thotë. Sepse nuk është rasti.